Motër, shumë faleminderit që jeni këtu, faleminderit që na mësoni, sepse kjo është fjalë e gjallë e Zotit, dëshiroj thellësisht me shumë përullësi që në një moment Perëndia të më lejoj të arrij një nivel shpirtëror si ai juaj. Jo, motër, jo si imi, më shumë si ai Zotit Jezu Krisht. Po, vazhdoni, motër. Pyetja ime është e Mateu 17, lidhur me shëndrimin e mbretit ton e Zotit ton Jezu Krisht. Po? Përpiqem ta kuptoj në fjalor, thuhet se shëndrim do thot transformim. Mateu 17. Po, motër. Po? Në vargun e parë thot, dhe mbas 6 ditësh Jezusi mori me vete Pjetrin, Jakobin dhe Gjonin, vëllain e tij, dhe i çoi mbi një mal të lartë në vetmi, dhe u shndruar përpara tyre dhe fytyra e tyre ndriste si dielli, dhe rrobat e tij u bën të bardha si drita. Dhe ja, ju shfaqën atyre Mojsiu dhe Elia duke biseduar me të. Atëherë Pjetri, duke marrë fjalën, i tha Jezusit: Zot, është mirë që jemi këtu. Po të duash, do të bëjmë këtu 3 çadra, një për ty, një për Mojsiun dhe një për Elian. Motër, unë e kuptoj që Elia përfaqësonte Gjon Pagzorin, dhe që ky shëndrim ishte si një lajmërim i vdekjes së Zotit ton Jezu Krisht, por do doja të kuptoja se përse përmendet Mojsiu këtu. Mirë, kjo nuk është që të interpretohet se çfarë ishte shëndrimi apo se çfarë përfaqësonte Elia. Jo, aty nuk do të interpretojmë ngjarjen, vegimin që ata pan. Kjo ishte diçka reale që Perëndia u tregoi, apo që Zoti Jezus u tregoi dishepujve të tij, atyre që ishin me të, që mendoj se ishin 3. Mirë, nuk ishin të gjithë aty. Pjetri dhe Gjoni mendoj, apo jo? Pjetri, Jakobi dhe Gjoni. Atyre të 3-ve, Zoti deshi t'u jepte një shenjë, që ata të besonin se Zoti Jezu Krisht ishte biri Perëndis, ishte i dërguar i Perëndis, ishte shpëtimtari i botës, që ata të besonin, të mos dyshonin, sepse ishte shumë e vështirë për të gjithë ata si judenj të besonin se një qenie njerëzore që shfaqet dhe thot se është biri Perëndis ose se është Perëndi. Pra për ta ishte shumë e vështirë ta kuptonin këtë. Por dishepujt e Zotit, duke qenë të gjithë judenj, besuan sepse Perëndia i kishte zgjedhur dhe kishte një plan me ta, dhe lejoi që ata po të besonin, por gjithmonë ishte aty dyshimi, frika, dhe prandaj Zoti u jepte shenja, bënte mrekulli, bënte shërime, bënte shumë gjëra të mbinatyrshme, që ata të besonin se Zoti Jezus kishte të drejtë, se ai ishte i vërteti, ishte shpëtimtari që Perëndia kishte dërguar, që ata të mos dyshonin, kështu që prandaj Zoti bëri shumë shenja, me mira shenja bëri Zoti që ata të bindeshin. Kështu që Zoti lejoi atë shenjë që të shfaqej Mojsiu, edhe pse Mojsiu kishte mira vjet që kishte vdekur. Pra u shfaq Mojsiu, u shfaq Elia po ashtu, i cili kishte shumë vite, shekuj që kishte vdekur. Kështu që kur ata pan Mojsiun dhe Elian, ata mund të kishin thënë, por nëse ata vdiqën para mira vitesh, si është e mundur që ne po i shohim? Në atë kohë midis judenjve kishte një sekt, një grupim judenjsh që thoshin se ringjallja nuk ekzistonte, se njeriu kur vdiste, mbetej aty i vdekur, të gjithë tërësisht të vdekur trupi dhe shpirti. Dhe Zoti u tregonte se nuk ishte kështu, se njerëzit vazhdonin të jetonin për Perëndin, se Mojsiu pas mira vjetësh që kishte vdekur, ja ku po e shikonin. Pra, për ta ishte një shenjë kaq e madhe që Zoti u dha diçka madhështore, ajo që Perëndia bëri, që Zoti bëri, kështu që prandaj ata i thanë Zotit se donin të bënin diçka për t'u shërbyer atyre që ata të qëndronin aty, sepse ata mendonin se ata do të rrinin aty për gjithmonë. Për këtë arsye ata thanë, le të bëjmë 3 çadra. Unë kuptoj se çadrat ishin si disa ndarje, si disa struktura, banesa të veçanta, që ata donin t'i bënin që aty të qëndronin Mojsiu dhe Elia, që t'i kujdesnin. Por Zoti aty
u shpjegonte se kjo nuk ishte kështu, se ata nuk duhej të shqetësoheshin për të bërë asgjë. Kështu që aty shohim se Perëndia u dha vegim këtyre apostujve. Ata pan çdo gjë në vegim. Ata nuk e kuptuan se ato që po shihnin ishin vegime. Ajo që po shikonin atyre ju duk një realitet. Sepse kështu janë vegimet, kur Perëndia i jep një personi vegime, personi mendon se është një realitet ajo që po shikon, dhe më pas e kupton se ishte Perëndia që i kishte dhënë një vegim, kështu që këtë e quajnë shndrim aty në pjesën e gjuhës, në përkthimin e gjuhës e quajnë shndrim. Do me thënë diçka e figurshme, disa figura që po shoh, por rezulton se ato figura nuk janë reale për mua si njeri, por më pas do të zhduken nga shikimi im, prandaj i dhan këtë emër. Në gjuhë, kur treguan historinë, kjo është pra, por është thjesht ajo që sot Perëndia u jep shumë njerëzve, u jep vegime. Ka shumë njerëz që shohin ëndra dhe vegime me apostujt, me Elian, me Jakobin, me Isakun, me Sarën, me Abrahamin. Ka njerëz që i kanë pasur këto prijetime. Perëndia u jep këto prijetime që njerëzit të besojnë, të kenë besim dhe të besojnë se me të vërtet për Perëndin, bijtë e Perëndis, njerëzit që janë me Perëndin, kur vdesin, për Perëndin nuk vdesin, por vazhdojnë të jetojnë. Për Perëndin vazhdojnë të jetojnë. Pra këto ishin shenja që ai u dha atyre, por edhe për ne po ashtu, sepse është një histori e mrekullueshme që përmbushet dhe që edhe sot shumë njerëz kanë përjetuar diçka të ngjashme. Kështu që Perëndia jeton dhe Perëndia është i njëjti, dje dhe sot, i njëjti dje para mijëra vitesh dhe i njëjti sot, që shfaqet dhe është i njëjti.